Presidenti Trump kohët e fundit nënshkroi një urdhër ekzekutiv që synon të zvogloj atë që ai e shikon si censur nga platformat e medjave sociale si Twitteri. Zgjedhjet që bën Twitteri kur zgjedh të shtyp, modifikoj apo shantazhoj, janë vendime redaksionale të pastra dhe të thjeshta. Në ato çaste Twitteri ndalon të jetë një platformë neutrale publike. Lëvizja e tij vjen pas vendimit fundit të Twitterit për të kontrolluar faktet në postimet e presidentit dhe për të etiketuar një tjetër si glorifikuese të dhunës. Marianne Frank nga Nisma për të drejtat civile në kibernetik thot se urdhri ekzekutiv i presidentit Trump kërcënon vet idealet demokratike që pretendon të mbrojë. Duhet bërë një diskutim i thellë për platformat e mediave sociale dhe rolin që ato luajnë në publik. Por kjo ishte mënyra më e keqe e mundshme për ta zhvilluar këtë diskutim, sepse është një ushtrim kaq i zhveshur nga ana e presidentit që përpiqet të bëjë pikërisht atë që ndalon amendamenti i parë, e që është ndërhyrja e qeverisë në lirinë e fjalës. Urdhi ekzekutiv vën në objektiv nenin 230 të aktit të komunikimit të qytetruar, i cili mbron platformat në internet nga përgjegjësia për përmbajtjen e krijuar nga prodhuesit, por gjithashtu u lejon atyre të heqin për mbajtjen që është fyese, e dhunshme ose e dënueshme. Kompanitë e medjave sociale që angazhohen në censurim ose ndonjë sjellje politike nuk do të jenë në gjendje të mbajnë burojen e mospërgjegjësisë, tha presidenti. Qendra për Demokraci dhe Teknologji ka ngritur një padi duke argumentuar se urdhri ekzekutiv do të dekurajojë kompanitë e medjave sociale të etiketojnë keq informime gjatë një viti kritik zgjedhor. Pa pritur kur kërkojnë postimet nga blogje të ekstremit të majt apo të djathtë dhe përpiqet të vendosin, a duhet të kontrollojmë faktet këtu? A duhet të shtojmë informacione që thonë duhet ndoshta të marrësh pak më tepër informacion rreth kësaj çështje? Ata do të pengohen nga veprimet e tilla për shkak të frikës së hakmarrjes së qeverisë. Facebooku ka zgjedhur të ketë një qasje më të lirë. Nuk mendoj se Facebooku ose platformat e internetit në përgjithësi duhet jenë arbitra të së vërtetës. Kompania hoqi reklamat e fushatës Trump që shfaqnin një simbol nazist pas presionit nga grupet e të drejtave civile. Zuckerbergu mund të thotë se ata nuk supozohet jenë arbitra të së vërtetës, por ajo që ai po thotë vërtet është se ata po heqin përgjegjësinë e tyre. Pra kush është në fund fundit përgjegjës për të kontrolluar përmbajtjen e medjave sociale? Një sondazh i fundit i bërë nga Fondacioni Knight zbuloj se Amerikanët nuk janë të vendosur në përgjigje. Ata nuk i besojnë të vërtet kompanitë e medjave sociale, dhe një sondazh i ynë i fundit zbuloj se ata i besojnë qeverisë edhe më pak për t'i vënë këto regula. Pra ekziston një ndek besimi. Bordet e pavarura të mbikëqyrjes mund të jenë një zgjidhje. 8-10 Amerikanë mendojnë se organet pavarura që mund të vendosin politikat për mbajtjeve për platformat janë zgjidhje mirë përsa kohë që ato kanë disa nga cilësitë që ne zakonisht i lidhim me institucione më të gjera demokratike, siç është transparenca, pavarësia dhe diversiteti. Në një hapësirë plot me zëra në internet, është një mënyrë për të siguruar që të gjithë dëgjohen.